Në këtë video do të udhëtojmë në kohë. Dhe këtë udhëtim mahnitës mund të shijojmë vetëm ata që njohin gjuhën shqipe. Sepse vetëm ata ose ju keni hapsin. Që ju lejon të hapni syn. Që të jep syn. Është e fshehta. Pra që të marrësh diturinë e fshehur, thjesht duhet të hapni syn. Por syn ar, të artë, ose arsyn. Dhe dilini pas ata që mundohen të umbyllin syn. Në këtë pjesë të tretë të videos për gjuhën e gjuhëve, do të ndalemi në dy pika që shkenca e gjuhësisë ka vendosur si kusht për gjuhën nën të gjithë gjuhëve. Shkenca moderne e gjuhësisë ka vendosur si kusht se gjuha mëm duhet të justifikojë një rrjedhë kohore të pandërprerë vazhdimësie. Gjithashtu dhe lidhjet e saj me gjuhët antike të vdekura ose të gjalla, e të cilat janë shkruar ose jo, dhe duke ardhur tek gjuhët e sotme, ajo të jetë prezente. Dhe kushti tjetër, të cilin e prekëm në videon para ardhë se kjo gjuhë që mundet që fjalët e gjuhëve beta, cika, delta dhe fuka shumë rrokshe, për gjatë ndarjes së tyre fonetike, na japin fjalë një rrokshe dhe fjalit e vogla të gjuhës muzikore alba. Dhe duhet të na japi etimologjinë e vërtetë të fjalëve, atëherë ajo merr statusin për gjuha nën e të gjitha gjuhëve. Pra sot në këtë video do të shihni shkencërisht se gjuha shqipe fiton bindshëm vendin për kandidatet të drejtë për gjuhën mëm të gjithë gjuhëve. Pra filloj me pikën, gjuha mëm duhet justifikoj një rrjedhë kohore të pandërprerë vazhdimësie. Gjithashtu dhe lidhjet e saj me gjuhët antike të vdekura e të cilat janë shkruar ose jo, dhe duke ardhur tek gjuhët e sotme ajo të jetë prezente. Pra siç e pam me shembuj konkret në videon e kaluar, elementet e para gjuhës janë të gjalla akoma tek gjuha shqipe gege. Pra kjo njihet si para gjuha. Pra e folura e njeriut primitiv pa rregulla me fjalë të thjeshta, e thjesht të radhitura pa rregull, fjalë të përcaktuara pa gramatikë precize, pa pauzat e ndarjes së fjalisë dhe pa rregulla zgjedhimi apo lakimi, pa njëjës, pa shumës, dhe pa fjalë gramatikore para fjalë lidhësat përcaktorët. Pra mund të ndërrojmë vendin fjalëve në fjali si të duam, dhe kuptimi ngelet i njëjtë. Kuptimi nuk ndryshon, sepse nuk ka asnjë rregull, sepse është gjuhë natyrore. E kjo është gjuhë natyrale. Këtu nisemi të bëjmë udhëtimin mbrapsht në kohë, duke u nisur që 300.000 vjet më parë, gjë të cilën vetëm gjuha shqipe i ka aftësi ta bëjë, dhe kjo është pika ku asnjë gjuhë tjetër nuk i ka këto aftësi. Me 6 tinguj kemi një fjali precize, pa rregulla, me fjalë të thjeshta e thjeshtë radhitura pa rregull.
pikërisht këtu fillon evolucioni i gjuhës e të formohen rroket e para të cilat lidhen ndërmjet tyre duke krijuar fjali me fjalë një rrokshe e që janë shtylla e gjuhës së Homo sapiens. E nga bashkimi i një rrokshave kemi fjalë të reja shumë rrokshe, të cilat kanë një kuptim të caktuar të fjalës dhe që shpjegojnë qartë karakteristikat, veçoritë dhe fenomenin e asaj fjale që ai krijonte. Sepse në krijimin e tyre ai vuri logjikën e tij primitive. E kështu zbresim në kohë duke shkuar 50.000 vjet më parë. Këtu shkenca e gjuhësisë na thot se njeriu para 50.000 vjetësh kishte arritur të krijonte një gjuhë, një rrokshe, dhe kishte bazën e komunikimit. E me këtë gjuhë mund të shprehej për gjithçka që i nevojitej dhe e rrethonte. Pra këtu kemi gegnishten me afërsisht 25.000 fjalë një rrokshe. Fakt ky që se përmend askush. Albanologjia është marrë me gjithçka të panevojshme deri më sot. E duke anashkaluar faktin se gegnishtja është një fosil i gjallë që askush nuk mund të hedhë poshtë shkencërisht vjetërsinë e saj, plus 50.000 vjeçare. E përsëris prapë, askush nuk mund të hedhë poshtë shkencërisht këtë fakt. E ky është fakt. E nëse shkenca flet me fakte, atëherë lind pyetja. Përse ky fakt anashkalohet e nuk përmendet në akademikët? Pra le të rikthehemi, në këtë pikë kemi një gjuhë bazë. Pra e ba, e bër, e zën, e bër me zë. Shkenca e gjuhësisë kërkon që gjuha mëmë të vërtetoj një vazhdimësi kohore të pandërprerë. Në këtë pikë shkojmë tek gjuha më e vjetër e shkruar që njohim deri më sot, sumerishtja. Edhe vetë emërtesa e llojit të shkrimit të parë e emërtuar kunë i formë vjen nga fjala kunë, që në shqip është më sa e kuptueshme. Kunja, ose forma e kunjit. Ndryshimet fonetike midis dy gjuhëve shqip dhe sumeriane janë shumë të pakta, shpesh inekzistente. Nga studimi i përkthimeve të shkrimeve sumere në anglisht, rezulton se nga leksiku prej afër 700 fjalësh që në fakt janë shprehje dhe fjali të gjuhës sumere, të standardizuara deri më sot në fjalorët sumerian anglisht, të paktën 30-35% zbërthehen në fjalë shqip apo lexohen thjesht shqip. Dhe me shqipen e sotme, kryesisht me dialektin gjek, por ka raste edhe atë tosk. Ndarja e të ashtu quajturave fjalë në fakt shprehje apo fjali sumeriane në fjalë më të thjeshta shqipe vërteton se gjuha sumeriane është aglutinative, do me thënë gjuhë me bashkangjitje fjalësh, rrokesh, por njëkohësisht është dhe indo-europiane, sepse e zbërthejet apo është e barabart me shqipen. Për ta kuptuar më thjesht se ku qëndron gjuha sumere, gjuha më e vjetër që është shkruar me atë shqipe, po ju sill disa shembuj. Leksiku i plot e i përpunuar sipas kërkesave të metodologjisë krahasuese gjuhësore do të botohet së shpejti nga studiuesi dhe gjuhëtari Anastas Shuke. Sumer, Shumer. Hurasam, Masaruh,
masa a ruit. Para, lek. Dimtu, dëmtuar. Ku nuk um, ose ku nuk humb. Mbyllet helmetikisht, vulloset. Rikistu, e lëm kështu, marveshje. Në këtë pikë nuk po sillem shembuj sepse do të vijoj një video e plot me një analizë të plot të gjuhës sumere me atë shqipe. Dhe do të shohim se sumerishtja mund të thuhet se është shqipja. Pra si që pat sumerishtja mund të quhet shkencërisht shqip dhe biles shqipja e sotme ruan akoma trajtat më të vjetra se sumerishtja e shkruar. Pra mund të themi shkencërisht se kështu ka tingëlluar shqipja para 5000 vjetësh. Sepse shkencërisht dhe e faktuar kur 30-35% e fjalëve të një gjuhe janë të kuptueshme nga një gjuhë 5000 vjeçare me një gjuhë sot, shkencërisht do të thotë se është e njëjta gjuhë. Kalojmë tani tek hititët. Gjuha më e vjetër indo-europiane që njihet deri më sot ka rreth 360 fragmente plakash hitite, prej të cilave vetëm 15 janë dy gjushe, ose hitite dhe hatic. Janë parafërsisht 300 fjalë që kuptojmë, ose fjalët që besojmë se i kuptojmë, kështu na thot gjuhësia. Por jo të gjitha fjalët prej tyre kanë një kuptim të mirë kuptuar, thuhet tek studimet e Oxfordit, Instituti i Studimeve mbi Fjalët e Lashta. Gjithçka që na është lënë vjen nëpërmjet teksteve fetare të kultit. Mirpo, me studimin e tyre profesor Luftullah Peza dhe profesor doktor Liliana Peza, gjuha hitite rrjedh nga pelasgjishtja dhe vazhdon në gjuhën shqipe. Autor të ndryshëm kanë bërë zbërthimin e fjalëve hitite nga shkrimi kuniform dhe i kanë shkruar ato sipas alfabetit latin, por duke parë me vëmendje analizën e tyre, vëmë re që shpesh nuk e kanë ditur kuptimin e vërtet fjalëve të gjuhës hitite. Prandaj, ato i kam përkthyer në anglisht me fjalë të tjera, pa kuptimin e vërtet. Dhe këtu kanë dalë shumë fjalë të cilat janë identike me shqipen, por të përkthyera gabim. Dhe vetë Instituti i Studimeve të Oxfordit thotë se këto 300 fjalë që kuptojmë ose besojmë se i kuptojmë të gjuhës hitite. Shkojmë tani tek gjuha frigjane. Në të vërtet duhet shënuar që gjuhëtarët e parë të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20 i kanë bazuar hulumtimet e tyre paraprake në veçanti në Afrin, sanskritisht, greqisht, latinisht. Ja përse dhe ky problem etnogjuhësor ka mbetur në udhë pa krye. E këtu duhet të përdoret gjuha shqipe për dëshifrimin e asaj frige. Në këtë pikë mbërrim në një kufi kohor ku shkrimet e pakta të gjetura u takojnë të ashtu quajturave paragreke, të cilat dëshifrohen vetëm nga shqipja. E këtu shembuj janë plaka e Lemnosit dhe gjuha e Etruskëve. Me një kërkim në internet do të gjeni dëshifrime pa fund të këtyre shkrimeve, duke mbërritur në një periudhë kohore ku krijohen koenet e famshme, pra gjuhë teknike. Me fjalët e tyre super të gjata e shablon, të cilat na i servirin si të stërlashta.
Në etimologjinë e fjalëve të greqisë së vjetre të re, gjejmë fare pastër mendimin në shqip të krijuesve të tyre. Megjithse kohët e fundit kemi dhe fjalor etimologjik për këto gjuhë që tregojnë qartë se janë bijat e shqipes. Për të kuptuar se si këto gjuhë kanë krijuar fjalët të tyre nga bashkangjitja e një rrokshave të shqipes. Gjuhëtari Pietro Gei i quan këto një rrokësha operator të lirë. Gjuhëtari tjetër shqiptar Agronda Lipaj i quan embriomorfema, e shkenca e gjuhësisë moderne sot i quan matrica. Dhe shkencërisht kemi këtu shqipen, e cila vërteton si asnjë gjuhë tjetër se është ajo që i lindi këto gjuhë, është ajo nëna.